Bombolat e gazit janë një burim i rënjes së zjarrit në Banesa, në bashkinë e Kolonjës gjatë 3 muajve të fundit, ka patur 7 raste të tilla, të cilat fatmirësisht nuk kanë patur dëme në njerëz, por vetëm dëme materiale. Vladimir Despollari, shefi i sektorit të mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimit, thotë se gjatë gjithë vitit inspektorët e shpëtimit informojnë qytetarët për përdorimin e bombolave të gazit dhe sigurinë e tyre. Gjatë gjithë vitit kemi patur edhe shumë raste me bombolat e gazit në cilë neve. Kemi bërë një plan masash si me inspektorin parandalimit dhe edhe me kolektivin. Kemi punuar shpi me shpi për të bërë një mësime të ndryshme për bomblat, përdorimin e bomblat e gazit, si dhe sigurin e tyre. Kemi konstatuar shumë raste në cilat bomblat e gazit janë të skaduara, do më dhe në kam baruar rafat në përdorimit tyre. Edhe kemi patur shumë raste, do mos një rast kemi patur në Rehov, ku na u doqë një dhome dhe një e moshuar nga dora. Kemi patur një rast në Ersek, që përsëri një e moshuar na u doli nga këmbët dhe mori dhe zjarr dhe shtëpia. Megjithatë, me ndërhyrjen tonë të shpejtë e të organizuar, kemi mundur që të shpëtojmë edhe jetën e njerëzve, edhe shtëpitë e banuara. Gjithë qytetarëve do t'i themi sepse duhet të kenë kujdes, sidomos me bombulat e gazit, të jenë të koaliduara sepse përdoren bombula shumë të vjetra, në cilin janë të po kontroluara. Ne duhet të marim masa që këto pikat e furnizimit dhe mbushjes e bombave të gazit të jenë më shumë të kontroluara. Dhe këto edhe nga ana tonë duhet bëhet më shumë punë e madhe. Edhe sidomos me bizneset e karburantëve do të jetë me kujdes. Sipas Despollarit, është e rëndësishme që qytetarët të mos përdorin bombola gazi të pakolauduara, si dhe të shtohen kontrollet në pikat e furnizimit dhe mbushjes së gazit, në mënyrë që të shmangen rastet e shpërthimit të bombolave të gazit, të cilat mund të jenë fatale për jetën e njerëzve.